Prej këtu në studion e juaj. Faleminderit shumë. Shumë respekt për policinë e Kosovës. Asht e vërtetë. Çka me ju thonë tjetër, se jemi pothuajse minutat e fundit, kisha pas qef me mbyll këtë mbrëmje me diçka të mirë, me folklor zakonisht. Po, pasa nuk, deshte me thonë edhe diçka? Po, deshte me thonë, që atëherë do i qiqit edhe unë dosha me i qu të fala, mos gabo ta, qeli, ta shkelish territorin e Kosovës, se djemtë më të mirë shtetit, forcat speciale, aty janë. Mos hin aty. Të lumtë, të lumtë, bravo, bravo. E, për fund e kishmi mbyll me një diçka të bukur, Paskam diçka ato. Me Agron, me Agron Smajlin edhe grupin e tij. Po e pas me një surprizë, me duartrokitje, hajde. Baca Muhamet. Hello. Mirë mirë se erdhe, faleminderit shumë që erdhe. Respekt shumë. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit shumë shumë. I nderum si je, faleminderit shumë që erdhe. Baca Njazi, faleminderit shumë që erdhe. Duartrokitje për këta burra, sigurisht. Më ke gëzu shumë sonte, lulet e Kosharës nuk desin, po i kina dritat e pranverës. Faleminderit shumë, bashkëliftar. Lavdi e përjetshme dëshmorëve. Bravo! Uluni shlirë te, te basamoqe, të sa uluni shlirë nëse doni. Komandant, në emër të luftës çlirimtare për Preshevë, Medvegjë dhe Bujanoc, më quhem Muhamed Ali Korça. Ju nderoj me këtë flamur kombëtar. Bravo, duartrokitje, bravo, faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Qështu s'bashku, Faleminderit. uluni shlirë, i ftojmë edhe shairat tonë. Me ti Korça, mirë se erdhe. Respekt, mirë se erdhe. Mirë Me neve sonte janë edhe shairat tonë. Hajde. Agron Smajli bashkë me grupin e tij. Skena për ta, bravo, duartrokitje. Përshëndetje Sadri për ty dhe për këta ushtarët dhe komandantat e ushtrisë çlirimtare, Bacën Mal dhe Nuhi Tahirin. U emocionova unë dhe shokët e mi shumë. Na ke marrë pak me ba atmosferë, me, me knu trimat e lirisë, po qysh me knu, nuk po kam edhe vullnet me knu, kur disa bërlloga i quj, jo shahira rapsot, se nuk kum ni rapsot që kanë marrë, po disa hip-hopa, apo disa këngëtar që e quajnë vetin, ja marrin njerëzve 6.000 euro. Shumë dëshmor kanë metë edhe pa u knu, se familjet nuk kanë mundësi mi pagu, se i pithojnë 5.000 euro, 6.000 euro. E kur i pashë në plot e Nuhiut, që më vjen me qajtë sikur në atë mbrëmjen që tregojke për Nuhiun Vesel Oruçi, Rambo, që e përshëndesmi nga këto, qysh mujnë ata këngëtar me rrej familjet e dëshmorëve kushton 5.000 euro, 6.000 euro një këngë. Kurse i përshëndeta atë ditë Behgjet Kolgeci e Daut Burniku e X kompozitor nuk marrin për dëshmor pare që e bojnë tekstin, edhe studiot i marrin sa për shpenzime 200-300 euro, te 500 euro maksimum. Pse ja marrin 5.000 euro dëshmorëve? Pse? Ma kanë marrë nati që e kanë një atë ditë emisionin.